Dhe mu me këtë ngjarje do ta fillojmë kalendarin historik kur në 1908-ën u mbajt Kongresi i Manastirit ose Kongresi i Alfabetit. Ka qenë një konferencë akademike në qytetin e Manastirit mes datave 14-22 nëntor 1908-ën për standardizimin e alfabetit të gjuhës shqipe. Data 22 nëntor përbën tashmë një ditë përkujtimore në Shqipëri, Kosovë, Republikën e Maqedonisë dhe në diasporën shqiptare e njohur si dita e alfabetit. Përpara kongresit gjuha shqipe përfaqësohej prej 6 ose më shumë alfabetesh, pa llogaritur nën variantet. Kongresi u mbajt prej shoqatës Bashkimi në shtëpinë e Fehim Zavalanit, ku ishte dhe selia e shoqërisë. Pjesëmarrësit në kongres ishin figura të dalluara të jetës kulturore dhe politike mbarshqiptare. U thirrën 50 delegat, përfaqësues të njerëzve dhe tre qyteteve të banuara nga shqiptarët, shoqërive kulturore e patriotike, thirrjet e dy nga të cilëve kishin të drejtë vote dhe 18 vëzhgues. Ndër delegatët më të shquar kanë qenë Gjergj Fishta, Mithat Frashëri, Sotir Peci, Ndre Mjeda, Shahin Kolonja, Bajo Topulli, Parashevi Qiriazi, Fehim Zavalani. Delegat tjetër nga familia Zavalani ishte Izeti, përfaqësues i Follorinës. I zoti i shtëpis Fehim Zavalani bajti fjalën hyrëse, kur dhe u hap kongresi pra më 14 nëntor të vitit 1908.